Takojmë në studio të dashur miq këtë radhë për të diskutuar për turizmin edhe konkretisht për përgatitjet kur referohemi sezonit turistik dhe mirëpritjes së turistëve shqiptar dhe të huaj. Ndaj dua të prezantoj dhe të ftuarën me cilën do diskutojmë gjërësisht për këtë tematikë. Ajo është ekspertja jonë ekonomiste Riola Hoxha. Mirëmëngjes dhe mirë se erdha. Mirëmëngjes, faleminderit, është kënaqësi si çdo javë. Kënaqësi edhe për mua Riola që sot do të flasim për një tematikë të bukur, sepse edhe ne jemi turistë. Kështu që praktikisht do e shohim edhe në këtë këndërshtrim. Por si të duket në tërësi ky sezon, çfarë pritshmërish ka? Në sagën e temave të turizmit në Shqipëri, unë do doja ta theksoja që sot që të trajtosh dhe të flasësh për turizmin 2, 3 apo më shumë në numër nuk është asnjëherë mjaftueshëm. Sidomos për turizmin elitar që Shqipëria e ka prioritet gjatë këtij viti kryesisht, por dhe gjatë gjithë viteve të ardhshme për të shfrytzuar çdo potencial ekonomik që kemi, çdo potencial natyror, por edhe të gjitha pasuritë e begata që gëzon vendi ynë. Ne herën e kaluar kemi trajtuar të gjitha anët pozitive dhe negative të turizmit veror. Nëse Shqipëria është gati apo jo për të mikpritur turistët e huaj kryesisht, por edhe për të bërë që ata shqiptarët të gjejnë atë që nuk e kanë gjetur në Shqipëri dhe të mos e kërkojnë jashtë territorit të Republikës së Shqipërisë. Ndërkohë tani do të kalojmë në një tjetër stad, do të flasim për standardet që ofron Shqipëria, duke pritur një numër turistësh me nivel nga të gjitha vendet e botës. Çfarë standardesh kemi ne, si për krah ligjit shqiptar, kush janë marka ndërkombëtare që kanë gjetur të gjitha potencialet, patjetër ekonomike, por edhe shfrytëzimin atyre natyrore, në mënyrë që këto marka të vendosin dhe ekskluzivitetin e tyre në tregun shqiptar të turizmit. A ka përkraje të politikave fiskale dhe financiare nga shteti shqiptar. E pikërisht të gjitha këtyre përgjigjeve, ne do të japim zgjidhje gjatë emisionit të sotëm. Është kryer një legjislacion i veçantë gjatë vitit 2018-19 për markimin dhe klasifikimin e hoteleve shqiptare, por edhe atyre të huaja, se si do të vendosen përsa i takon kritereve bazë apo dhe standardeve që ata do të kenë kryesisht me 4 apo 5 yje. Një arsye kryesore që marka ndërkombëtare apo investitorët e huaj kanë zgjedhur që në Shqipëri të vendosen pikërisht për të sjellë ekskluzivitetin në tregun e turizmit shqiptar është se ne duhet ta themi që çmimet në krahasim me Ballkanin Perëndimor apo dhe Europën janë më të ulta. Sigurisht për sa i takon standardeve të hoteleve me 4 apo 5 yje. Tu kemi dy raste. Kemi shqiptarët që vinë jashtë dhe thonë që në fakt çmimet janë të kripura, kemi dhe turistët të huaj që e krahasojnë ndoshta me standardin e vendeve, shteteve nga vijnë dhe thonë që çmimet janë më të lira. Këtu jemi përballë dy anëve të medaljes. Shqiptarët arrin atë përfundim, është e vërtet, sepse gjithçka niset nga niveli pagës apo dhe aftësia e kursimeve të tyre për të kaluar pushime me standarde. Por çfarë nxit ligji i ri për investitorët e huaj dhe shqiptar në fushën e turizmit është që turizmi në Shqipëri, duke qenë se gëzon të gjitha vetit për një turizëm gjithvjeçar, nga janari në dhjetor, ne nuk duhet të shohim vetëm turizmin detar, vetëm turizmin e 3 muajve në pikun e verës, por sot lërtësillim në vëmendje të gjitha standardet që ka Shqipëria me politikat fiskale, por dhe standardet natyrore dhe akomoduese që investitorët e huaj të investojnë në Shqipëri dhe për turizmin dimëror, turizmin malor. Ne kemi alpe të mrekullueshme shqiptare, kemi një arkeologji shumë të vyer, kemi një kulturë historike shqiptare, të cilat të ndërthurura të gjitha së bashku, por dhe me standarde shumë të larta dhe çmime shumë të mira, bën që numri i turistëve të rritet nga viti në vit, duke anashkaluar këtu periudhën e post-pandemisë apo para pandemisë, e cila ishte në mënyrë të përgjithshme për gjitha vendet kudo në botë. Megjithatë, unë do doja të pozicionohemi pikërisht tek turizmi bregdetar, meqense jemi edhe në sezonin turistik, edhe të ndalemi për të komentuar një gjë të cilët e thon shumë profesionistët e fushës. Shqipëria do të mbetet thon një pikë tërhiqëse për turistët.
Cilët janë arsyet, që pastaj të shohim dhe anën tjetër të medaljes? Një nga arsyet është gjithë përfshirja që unë e përmenda. Në Shqipëri mund të gjesh në verë, jo vetëm turizmin detar, por edhe turizmin malor. Janë kushtet e mrekullueshme dhe të begata që Zoti na i ka dhuruar. Një klim mes detare shqiptare, ku çdo qytetar, çdo individ i botës mund të përfaqësohet me atë çfarë pëlqen. Pra ti duke ardhur në Shqipëri, nuk mund të bësh vetëm pushime detare, por mund të lëvizësh nga një zonë në tjetër, nga një vend në tjetrin dhe të duket sikur ke shfrytzuar një turizëm me të katër stinët e vitit, sidomos për vendet nordike apo për vendet e ulta, të cilat klimën e kanë gjatë gjithë vitit të njëjtë, me një pozitë gjeografike të tillë dhe me një klim mesdetare tipike shqiptare siç ne e gëzojmë. Një nga arsyet kryesore është që çdo turist mund të zgjedh atë që dëshiron, mund të zgjedh turizmin javor, mund të zgjedh turizmin ditor, mund të zgjedh që të jetë dhe udhëtar nga një vend në vendin tjetër dhe gjithashtu të ndihet i kënaqur. Por edhe kulinaria në të gjithë vendin ton, nga veriu në jug, duket se ka marrë një zhvillim shumë të rëndësishëm. Në Shqipëri mund të gjesh në një vend të caktuar, për shembull, një prioritet shumë i lartë është së fundmi Gjiri Larzit, Golemi, mund të flasim për Lezhën, mund të flasim për Thethin, e cili po kthehet kryesisht zona veriore e Shqipërisë, por kthehet në një destinacion turistik të patjetërsueshëm për nga numri i vizitorëve, të huaj dhe shqiptar, pasi kanë zbuluar një risi të re apo një vendodhje të re për të kaluar një turizëm disa ditor, nuk mund të flasim një turizëm të mirëfillt, por për të zbuluar më shumë ndërturjen e kulinarisë me natyrën e mrekullueshme shqiptare. Dhe jo vetëm turistët e huaj, por edhe shqiptarët kanë filluar të realizojnë këtë lloj zgjedhje, sepse si duket, më përpara nuk kanë qenë kaq shumë të promovuara, ose edhe ajo çka ofrohet në fakt prej aktorëve të ndryshëm që lidhen me turizmin në këtë zonë, është promovimi është shumë i rëndësishëm. Ndonjëherë unë gjendem kur bëj kërkime, gjendem përballë fakteve që më shumë ne i kushtojmë vëmendje mediat e huaja të gjithë natyrës dhe rivjerës shqiptare, se sa vetë mediat apo vetë shoqëria shqiptare. Ndoshta ne, duke kërkuar më të mirën për vendin tonë, jemi të prirur që të shfaqim anët negative dhe çfarë ka për të përmirësuar. Gjithmonë dhe kudo ka pika për të përmirësuar, sidomos në turizmin që përfaqëson secilin vend. Plot hale, por, plot probleme. Kur vjen puna tek promovimi, duhet më shumë që të gjitha fuqit apo të gjitha vlerat natyrore që ne kemi, ti shfaqim pasi nuk e gëzojnë këtë natyrë të mrekullueshme të Shqipërisë, as Europa, as kudo në botë, apo krahasuar patjetër dhe me vendet e rajonit perëndimor. Mund të flasim për standarde më të larta, dakord, këtu në këtë pikë bie dakord. Ndërsa për ato që ne i kemi në dhurat nga Zoti, nuk mund të krahasohemi me asnjë vend tjetër. I kemi patur. Gjithë përfshirja e turizmit i kemi më shumë në vëmendje dhe po përpiqemi të gjejmë forma të ndryshme për t'i promovuar. Tani një nga le të themi elementet më të rëndësishëm për një turist është pjesa akomoduese, pra ambienti ku ai vendos të qëndrojë për aq kohë sa ka zgjedhur të kalojë pushimet. Për efekt publiciteti ne nuk do të përmendim emrat e hotelëve, por do të themi sa progres kemi bërë në këtë drejtim në vendin tonë. Unë kam listuar të gjitha markat dhe duke e gërshetuar me vijimin e temës që ne po trajtojmë sot, kam listuar të gjitha markat ndërkombëtare, të cilat kanë zgjedhur që të investojnë në turizmin apo dhe në hotelet më të mira në vendin tonë. Jo vetëm që kanë zgjedhur dhe janë përshtatur kushteve dhe standardeve që ka parashikuar legjislacioni fiskal për rankimin 4, 3, 4 apo 5 yje. Dhe një nga kushtet kryesore që këto hotele që janë kryesisht në Tiranë, në Rinas, në Gjirin e Lalzit, por edhe jashtë zonës së Tiranës, kushti kryesor është që vlera investimit për hotelet të cilat standardin e tyre e kanë me 4 yje, është që duhet jetë të investimi në shifrën 8 milion euro, ndërsa për standardet me 5 yje, dhe këtu ne do të zgjerojmë pak diapazonin e yjeve me 4 apo 5, pasi nuk kanë qenë shumë të qarta kriteret dhe kushte ndër vite se kush nga hotelet, qoftë shqiptar, qoftë marka ndërkombëtare, meritojnë apo i përkasin këtyre standardeve. 4
dhe pesyje, ndërkohë që për hotelet dhe marka ndërkombëtare, të cilat janë të lokalizuara në Shqipëri, vlera e investimit duhet jetë minimumi 15 milion euro. Pra kemi një interval 8 deri në 15 milion euro me vlerë investimi për hotelet me 4 dhe 5 yje që kanë zgjedhur destinacionin shqiptar, që kanë zgjedhur territorin shqiptar, të përshtaten politikave fiskale dhe financiare të Shqipërisë dhe të markojnë në brendin e tyre në turizmin e Shqipërisë. Dhe unë vlerësoj në bazë të gjykimeve dhe treguesve konkret të shifrave që marka ndërkombëtare, të cilat kanë zgjedhur të ushtrojnë biznesin e tyre të turizmit në vendin tonë, jo vetëm që kanë sjellë standarde më të larta, duke ofruar pa tjetër 4 apo 5 yje dhe përshtatur me legislacionin shqiptar, por kjo ka sjell edhe rritje të numrit të shtretërve, por rritje të numrit të cilësisë, sepse rritje numrit të shtretërve do të thotë pa tjetër mikpritje e sa më shumë turistëve. Për më tepër që viti 2000, pa tjetër. Pa tjetër, që kemi një rritje të numrit të turistëve nga viti në vit? Pa tjetër, ky është treguesi kryesor. Dhe që numri dhe që Shqipëria të jetë në standardet e larta ose në raport të drejtë me hyrjet që ndodhin për shkak të turizmit, duhet që kjo të shikohet dhe në raport me shtretrit që ne ofrojmë strukturat akomoduese. Duhet jenë gjithmonë më të larta se sa pruret e vitit para ardhës në mënyrë që ne të mos jemi deficient, por të jemi të përgatitur për një bum turistësh, sikurse pritet që të jetë viti 2022 për Shqipërinë, sepse individët apo grupet e individëve që vinë nga vendet e huaja, por edhe shqiptarët, pse jo sot janë ndërgjësuar, në mos dua të them, janë bërë më inteligent për zgjedhjen e zonave se ku do të kalojnë pushimet, ose fakti që të huajt kanë standardet larta dhe i kanë prekur çdo zonë turistike në Europë, e din cilësin, e njohin sasin, e njohin dhe standardet e larta, zgjedhin Shqipërinë, i cila ofron të gjitha llojet e turizmit që ne kemi detajuar dhe përmendur, edhe të identifikuar me zonat apo pikat turistike kudo ku janë në territorin e Shqipërisë. Sot flasim për standarde. Meqense jemi te pikat, meqense jemi tek, po, edhe për pikat që duhen për të klasifikuar për kategorinë për kacet yjeve që ne shpjeguam deri diku, por këtu po jemi më të drejtë për drejtë duke përmendur kriteret e detyrueshme, kriteret opsionale dhe pikat minimale. Kjo është një përmbledhje e asaj që unë përmenda pak a shumë, do me thënë janë pikët për të marë në bazë të legislacionit shqiptar të gjitha standardet nëse markat, ju vetëm të huaja, por edhe shqiptare. Që vendet e tjera, si... nuk, do me thënë, jo, janë të përshtatura me legislacionin shqiptar, po ndërkohë marka ndërkombëtare, që gjithmonë kanë standarde më të larta, gjenden më lehtësisht të përshtatshme me politika tona të rankimit 4 ose 5 yje dhe kanë shumë të thjeshtë të gjithë përshtatjen me standardet tona. Ndërkohë që pikët, ku kriteret e detyrueshme, ato të disponueshme që kanë në marka ndërkombëtare, vijojnë nga 840 që janë maksimumi dhe që e përfitojnë hotelet me 5 yje, gjithashtu shumë të rëndësishëm dhe një numër relativisht të lartë janë dhe hotelet me 4 yje, që është 640. Ndërkohë që hotelet kemi një ngërç që ndoshta ligji do ta sqaroj dhe përcaktoj sakt, ndërmjet hoteleve me 2, 3 dhe 4 yje, sepse ndodh që për shkak të pasaktësisë vite më parë që ka patur ligji për vendosjen e yjeve, bizneset të ndryshme janë vetë deklaruar me 4 yje apo me 3 yje, ndërkohë që shërbimi që ofronin për turistët, qoftë shqiptar, qoftë huaj, nuk i përkiste këtyre kritereve dhe standardeve që kishin vendosur yjet. Pra, cilësia në raport me yjet që kishte vendosur nuk ishte e drejtë, por ishte një shërbim disi më i ulët për të merituar vendosjen apo vetë vendosjen në një farë mënyre të këtyre vlerësimeve me pikët maksimale. Çfarë ndodh në atë rast kur për shembull një hotel i caktuar i cili nuk plotëson pikët për të qenë me 4 yje e vendos? Me 4 yje. Të gjitha strukturat përkatëse, duke filluar nga Ministria e Kulturës dhe Turizmit, por edhe drejtoritë përgjegjëse që kanë në tagrin e tyre, jo vetëm klasifikimin, dhënien e kritereve për markimin me 4 ose 5 yje, por dhe heqjen e yjeve apo vendosjen e një rregulli apo rregullatori në treg për sa i takon të gjitha bizneseve ku në raport me shërbimin e tyre e ka vendosur më të lartë numrin e hyjeve, atëherë merren masa du,
duke e ulur numrin e yjeve, duke u vendosur gjoba, ose në rastin më të mirë, duke vendosur një afat të caktuar në mënyrë që shërbimi të rritet në mënyrë të barabartë sipas kritereve të hoteleve me 3, 4 apo 5 yje. Nuk ka vend për mashtrim. Nuk ka vend për mashtrim, sepse indirekt do të ndikonte tek pjesa e kënaqësisë. Do të tregullonte e para. Dal nga dal do të ndikonte edhe tek e para, por jo kryesorja, sepse do të tregullonte tregun. Kur ne listojmë disa nga markat kryesore europiane dhe botërore që tashmë ushtrojnë aktivitetin e tyre në vendin tonë dhe ofrojnë një cilësi shumë të lartë, atëherë bizneset shqiptare duhet jenë parat që ta respektojnë ligjin, jo vetëm për dhënë një shembull pozitiv dhe për partnerët e bizneseve të huaja, por nëse ne nuk tregohemi të drejtë, sidomos me bizneset të cila, si mund ta shndrojmë ne Shqipërinë në një turizëm elitar, madje unë gjykoj që duhet ketë politika fiskale dhe financiare më favorizuese për të gjitha marka ndërkombëtare, ku ndër të tjera kanë zgjedhur që të ofrojnë standarde, cilësin, shërbimin për turizmin në vendin tonë. Fundja është çështje konkurrence. Mirë, por jo vetëm rritja kapaciteteve të këtyre ambienteve akomoduese, por rritja edhe numrit në tërësi e tyre, që kuptohet edhe nga dhënia e lejeve të ndërtimit, tregon pikërisht për një interes të lartë kur i referohemi investimeve në këtë sektor. Përsa i takon sipërfaqeve të lejeve të ndërtimit, ajo që cituat ju është shumë e drejtë. Vitet e fundit ka patur një boom të sipërfaqeve të lejeve të ndërtimit të miratuara, përsa i takon ndërtimeve që do të shërbejnë apo kanë shërbyer kryesisht për turizmin në Shqipëri, vendin kryesor e zë Tirana, sepse dhe kryeqyteti është kthyer tashmë në një ofrues shumë të mirë të shërbimeve të turizmit për turizmin, jo vetëm turizmin e përgjithësi, por edhe turizmin 2 apo 3 ditor të gjithë turistëve të huaj. Tirana tashmë është një atraksion turistik ku përveç të gjitha pikave kryesore që në bashkëpunim me Bashkinë e Tiranës tashmë ofrojnë më të mirën për turistët e huaj, por edhe ndërthurja e historisë së Tiranës me të gjitha avantazhet e tjera kryesore bëjnë që numri turistëve të jetë shumë i lartë. Për këtë arsye, edhe strukturat akomoduese dhe sipërfaqet e lejeve të ndërtimit të dhëna në funksion dhe për arsye të turizmit në Tiranë kanë qenë më të larta. Nuk ngelet pas vlora për sa i takon sipërfaqeve të lejeve të ndërtimit të miratuara për ndërtimin e turizmit. Dhe është logjike. Dhe vlora është në thonjza e përkëdhelura e Shqipërisë, pasi jo vetëm kaq, por ka dhe numrin më të lartë të investimeve shqiptare që janë vendosur për ta bërë Vlorën, Rivjerën e Mrekullueshme Shqiptare, një atraksion pa tjetër për vendasit, por duhet të jetë dhe një numër shumë i lartë në krahasim me vendet e tjera të turistëve që vizitojnë Vlorën, se pavarësisht natyrës së mrekullueshme, nuk na rezulton sipas të dhënave të Instat që numri turistëve të huaj që vizitojnë Republikën e Shqipërisë të jetë i përqendruar në Vlorë. Në fund fundit un po kërkoj që vetëm turistët do të zgjidhin vetëm Vlorën. Por është një nga destinacionet më të përzjedhura për destinacion, por fakti unë shoh në raport me pjesën financiare. Investimet që janë në Vlorë janë disa fish më të larta në raport me edhe Adriatiku dhe Adriatiku është i mrekullueshëm. Por Vlora ka tjetër atraksion për gjithë pozitën gjeografike që ka apo dhe të gjitha ndërthurjet e saj me historinë që bregdeti i Adriatikut nuk i gëzon. Duke qenë një numër i madh investimesh, këtu bën që dhe turistët duhet ta gjejnë veten dhe tjenë të përqendruar kryesisht në Vlorë këtë vit sesa në zonat e tjera, në mënyrë që investimet e qeverisë shqiptare të justifikohen me numrin e lartë të turistëve. Çfarë ndodh? Patjetër që ekziston një ngërcë që turistët nuk preferojnë Vlorën sa numri i lartë i investimeve që është dhënë nga qeveria shqiptare. Dhe këtu ne duhet të theksojmë dhe duhet vendosim pika mbi për sa i takon cilësisë së shërbimit ose ndoshta jo plotësisht cilësisë së shërbimit, sesa mikpritjes apo mirësjelljes. Kemi patur raste ku gjatë sezonit veror, për shkak të punësuarve sezonal, ka patur mos rakordime apo dhe debate jo ndërmjet turistëve dhe ofruesve të shërbimit. Por jo kjo vetëm në Vlorë, është fatkesisht, kjo është një problematik që na shoqëron për gjatë sezonit turistik dhe mund të hasim edhe në qytetet e tjera. Mund të hasim në qytetet e tjera, por
unë duke dashur të theksoj numrin e ulët dhe që pa tjetër që duhet jetë më lartë në krahasim me gjithë çfarë ofron Vlora dhe për investimet, e pra këtu ne duhet t'i kushtojmë vëmendjet veçantë, jo vetëm në Vlorë, por në të gjitha zonat bregëtare dhe turistike që ofron Shqipëria, kulturës, edukimit, shkollimit, trajnimit, të gjithë stafit, jo vetëm të turizmit gjatë stimve të verës, por ta bëjmë Shqipërinë që të ketë një turizëm nga janari në dhjetor. Dhe kontakti, pika e parë e turistëve shqiptar dhe të huaj, por kryesisht atyre të huaj që vinë në Shqipëri, është kontakti me stafin që ofron shërbime në hotele. Në një farë mënyre, të gjitha vlerat apo karakteristikat e Shqipërisë ku përflitet kudo në botë apo ku flasin media ndërkombëtare për besën apo mikpritjen, le t'i tregojmë së pari duke trajnuar në shkollat veçanta të turizmit apo dhe në trajnime të ndryshme ndërkombëtare stafin e hoteleve, pasi janë ata që mikpresin të parët, kryesisht po flas turistët e huaj. Për mendimin tim, shërbimi mund të jetë me 4 ose 5 yje. Nëse stafi bashkëpunues nuk ofron më të mirën apo së pari qytetarin mikpritjen, çdo investim tjetër nuk ka vlerë para investimit në burime njerëzore. Është kontakti i parë me çdo turizëm. Aty duket se sa mikpritës jemi ne dhe jo vetëm për turistët e huaj. Komunikimi, mikpritja, dashamirësia, sidomos për turistët jo shqiptar, duhet të jetë në vëmendje maksimale dhe duhet të jetë e induktuar, duhet të jetë e mësuar, mos ta shohin punën vetëm 3 muaj sezonale. Unë mendoj që duhen vlerësuar gjatë gjithë vitit, duhen motivuar me paga të larta dhe me paga jashtë orarit, me punë të vlerësuar jashtë orarit në mënyrë që stafet të mos qëndrojnë vetëm 2 dhe 3 muaj gjatë pushime verore, por të jenë të përhershëm dhe duke qenë të përhershëm, patjetër që unë besoj që do të kalojnë në një stabilitet të ofrimit të mikpritjes. Por për sa i përket bizneseve, kjo ishte një këshillë shumë e vlefshme. Kalojmë pak edhe te turistët. Jep një këshillë si ekonomiste. Sepse gjithmonë kur flasim për pushime, filloj me laps dhe letër bëjmë llogarit. Atëherë, turistët shqiptar dhe të huaj ndodh që të gjitha kursimet gjatë një viti punë, po marë minimalisht, ti përqëndrojnë gjatë muajve të verë. Së pari për turistët shqiptarë, këshilla ime kryesore ka qenë është dhe do të mbetet që të zgjedhin Shqipërinë, të zbulojnë të gjitha destinacionet në çdo skaj të saj. Sepse tregojnë që mund të bësh dhe pushime me një kosto më të ulët. Jo vetëm që mund të bësh me një kosto më të ulët, por të vlerësojmë standardet tona të turizmit. Ne jemi në një pikë të turizmit shqiptar kur duhet që ta kthejmë atë elitar në rajon dhe në Europë, por nuk mund ta kthejmë Shqipërinë në një turizëm elitar duke përdorur kursimet tona gjatë një viti pune jashtë territorit të Republikës së Shqipërisë. Së pari duhet të jenë shqiptarët që të vlerësojnë Shqipërinë dhe pushimet ti kalojnë në Shqipëri, sepse kjo është në mënyrë të drejtë për drejtë rritje e të ardhurave nga turizmi që më pas është proces zinxhir dhe ndikon në të gjithë mirëqenien dhe rritjen e ekonomisë. Dhe kur ekonomia është e lartë, patjetër dhe individi që do të gëzojë standarde apo dhe një mënyrë jetese dhe pune më të mirë. Ndërsa për turistët e huaj, më parë se unë t'i këshilloj apo t'i ftoj, unë dua që të nxjerr në pas gjuarësinë dhe inteligjencën e tyre që nga viti në vit, turist nga i gjithë globi, nga e gjithë bota, dhe me keqardhje them që këtë vit do na mungojnë ata që e zotronin turizmin shqiptar, turistët ukrainas dhe rus, por gjithsesi jam e sigurt që do të mikpresim turist nga vende të tjera të botës, duke e parë Shqipërinë jo vetëm me turizmin veror. Ky është synimi im jon kryesor. Të huajt na e vendosin në vëmendje që në Shqipëri mund të gjesh çdo lloj turizmi, mund të shijosh edhe malin, edhe detin, mund të shijosh edhe historinë mrekullueshme që ka vendi ynë. I ftoj të shijojmë patjetër. Anë mban kudo ku janë që të vlerësojnë turizmin që ofron Shqipëria, të shijojnë të gjitha mrekullitë e kulinarisë, por dhe të natyrës, të diellit, të erës, të rarës, të bregdetit, të virgjër që ka Shqipëria dhe patjetër që ne të gjithë së bashku, duke kontribuar se cilin nga ne si individ që turizmin dhe pushimet verore, së pari shqiptarët i bëjnë në vendin tonë, jam shumë e sigur që jo vetëm këtë vit, por vitin tjetër dhe me gjitha synimet e vendosura, ne do të shndrojmë në një turizm elitar, jo vetëm për Ballkanin Perëndimor, por edhe për Europën. Me standardet që po vendosim, pa tjetër që do të jemi konkurues
për Ballkanin dhe për Europën. Përse standardet të jenë më të larta ose të jenë në mënyrë të barabartë me të gjithë bekimet që i ka dhënë Zoti çdo pjesë të tokës së Shqipërisë.